bazë tjetër e domosdoshme për të kuptuar të vërtetat astronomike, apo për të pajisur mendjen njerëzore për të kuptuar të vërtetat astronomike, janë 3 ligjet e Newtonit. Isaac Newtoni me genialitetin e tij zbuloi 3 ligje. Ligjen e parë të mekanikës apo të Newtonit, dytin dhe të tretin. Ligji i parë mekanikës është shumë i thjeshtë, por ngaherë është pak sikurse këto 2 tjerat, nganjëherë kërkon një aktivitet, një koncentrim të madh për ta kuptuar esencën. Ja për shembull ligji i parë thotë që ju ose unë atje do të rrim të atill, do të rrim të atill në pozitë të atill, në të pa lëvizur, pra një gjendje caktuar lëvizjes quhet qetësia. Do të rrim përgjithmonë përderisa nuk e vepron një forcë për të na ngritur, nëse ju jeni të ulur atje, apo për të lëvizur nëse jeni në kamp. Pra, një gjendja e qetësisë do të manifestohet në mënyrë të përhershme. Kjo është një pjesa e parë e ligjit të parë. Pjesa e dytë thotë që trupi lëviz në mënyrë uniformike, pra drejtvizore, në mënyrë të pandërprerë, përderisa në të nuk vepron një forcë nga jashtë për të ndryruar gjendjen e lëvizjes. Pra, në atë botë mendimet jepeshin në gjuhë latine, thoshte, corpus omne perseverare in statum, domethënë qëndron në qetësi, uniformiter in statum ose qëndron në lëvizje uniformike drejtvizore, përderisa në të nuk vepron një trup për të ndryruar gjendjen e tij. Kjo është parimi, ligji i parë i Newtonit. Ligji i dytë i Newtonit thotë që nxitimi varet prej veprimit. Pra, tash është fjala ligjit e forcës. Nëse me një forcë neve veprojmë në një trup, atëherë ajo formon një nxitim. Trupi në fjalë nxitohet. Ky nxitim varet nga veprimi i forcës. Kjo është ligji i dytë i Newtonit. Pra, nxitimi i masës së trupit varet nga forca që vepron. Dhe natyrisht sa më e madhe të jetë masa, nxitimi do të më i vogël. Natyrisht një trup korpulent ka nxitim më të vogël kur vepron. Pra, nëse veprojmë me të njëjtën forcë, nxitimi është më i dobët. Pra, nxitimi varet prej forcës në mënyrë të drejtë, por në mënyrë të drejtë varet prej masës. Forca është ajo që shkakton nxitimin. Kjo është ligji i dytë i mekanikës. Dhe ligji i tretë i mekanikës i Newtonit thotë kur një trup vepron në një trup tjetër, ai i dyti vepron me të njëjtin intensitet, me të njëjtën forcë, të njëjtës natyrë në trupin e mëparshëm. Pra, në ligjin e dytë duhet gjithmonë të manifestohen 2 trupa. Pra, nëse forca e parë, forca që vepron quhet aksion, forca kundërvepruese quhet forca reaksion. Dhe jo vetëm është mirë njohur që aksioni e reaksioni janë karakteristike shumë, domethënë ky genialitet mandej aplikohet në gjithë talamit e veprimtarisë. Ja për shembull kjo sferë është vendosur këtu në qetësi. Me ditë, javë, me qindra mijë vjet do të qëndron pikërisht në njëjtin vend përderisa një forcë nuk vepron për të ndryshuar pozitën ekzistuese. Pra, corpus omne perseverare in statum thotë ai. Çdo trup qëndron në qetësi, përderisa nuk vepron një forcë nga jashtë. Apo në lëvizje drejtvizore. Tash shikoni ju gjurmat e lëvizjes. Kjo është një lëvizje drejtvizore. Kjo është lëvizje drejtvizore nga se në trupin që lëvizte nuk vepronte asnjë trup për të ndryshuar gjendjen e lëvizjes. Pra në qetësi apo në lëvizje drejtvizore. Në qoftë se pastaj e vendosim një sferë tjetër. Në qoftë se pastaj gjatë lëvizjes më drejtvizore, e të vendosim me një, atëherë trajektoria e ndron ashtu tash kjo kështu, trajektoria ndron kohën e saj. Kjo është ligji i parë i mekanikës. Ligji i dytë i mekanikës ka të bëjë me nxitimin. Ja për shembull kjo sferë dhe toka, 2 trupa. Dhe natyrisht toka tërheq sferën, por sipas ligjit të tretë të mekanikës, edhe sfera tërheq tokën. Por ndodh një gjë interesante që është shumë e logjikshme për neve, sfera do të bie në tokë. Toka nuk nxitet, nuk bie në sferë. Arsyeja vetëm është se sfera ka masë shumë më të vogël se sa toka. Pra sfera bie në tokë, me që pra kjo përjeton nxitim të madh, me që masën e ka shumë të vogël. Pra nxitimi është i shkaktuar nga forca
që vepron nëpërmes gravitacionit, natyrisht nëpërmes fushës gravitacionale vepron toka, vepron në këtë sferë. Është të vërtetë që edhe sfera tërheq tokën. Edhe ajo teoretikisht nxiton në drejtim të sferës. Por me që se ka masë shumë kolosale, atëherë ky nxitim është irrelevant, i parëndësishëm. Dhe me qenë se është i parëndësishëm, e kuptojmë këtë mënyrë do ta kuptojmë neve arsyeën pse sfera nuk, nëse e liroj sferën, nuk ngjitet të lartë kështu edhe e pa Newtoni mollën e tij, ngjarje famoze, por ajo bjen në tokë. Kjo është pra parimi i dytë i mekanikës, edhe i ndërlidhur me parimin e tretë të mekanikës. Mirë po, kjo nikosisht na ndihmon për të kuptuar pse trupat qiellore lëvizin rreth diellit. Dhe ja, këto dy ligje së bashku t'i analizojmë ashtu. Mendoni, lutem, shikues të nderuar edhe një herë, pozicionin e sferës të pozit, lëvizjen e saj drejt vizore nëse nuk vepron, pra i jap një forcë, nëse nuk vepron atë, ajo vazhdimisht do të lëviz gjërë në pafund. Por tani mendoni që dielli gjendet pikërisht këtu. Ja, dielli themi është ky. Kjo është toka. Dhe toka, siç dihet sipas parimit të parë të mekanikës, ajo do të lëvizte në mënyrë drejtvizore. Do të lëvizte në mënyrë drejtvizore dhe do të shkonte sipas kësaj trajektore që shënuam këtu. Mirë po, në këtë moment, sikurse të gjitha momentet, tokën e tërheq dielli. Prandaj në vend të arrijë në këtë pikë, ajo shkon në këtë pikë. Dhe natyrisht në këtë moment ajo do të lëvizte në mënyrë drejtvizore në këtë drejtim. Por ajo nuk shkon në këtë drejtim meqense se forca vepruese është permanente, prandaj e tërheq prapë. Dhe se në këtë pikë tjetër ajo do të lëvizte në këtë drejtim. Por së ndodh kështu, meqense vazhdimisht, në vend se të shkojnë këtë drejtim, ajo do shkon në një pikë këtu nga se vepron një forcë. Dhe në këtë mënyrë krijohet një lëvizje. Kjo është arsyeja pse toka qarkullon rreth diellit. Pra janë këty ligjet e Newtonit që determinojnë, logjika e tyre determinojnë lëvizjen e tokës rreth diellit, planeteve rreth diellit. Dhe se në këtë mënyrë konfirmohet sistemi heliocentrik. Përndryshe, ne lëvizjen mund ta mendojmë nëse kemi dy sfera të njëjta, themi një sferë këtu dhe një sferë tjetër të njëjtë, dhe nëse mendojmë që ato lëvizin qarkullojnë kështu, ato lëvizin nëse janë të izoluara në gjithësi, ato lëvizin në distancat pakufishme, në trajektoret izoluara. Ja kështu, lëvizin trajektoret izoluara. Mirë po, kjo është situata në qoftë se ato, dhe se qendrat e lëvizjes kanë këtu, qendrat e rrotullimit. Në qoftë se ato afrohen, pra orbitat e tyre, shikoni tash orbitat janë të izoluara. Në qoftë se afrohen, orbitat e tyre, pra orbitat, ja kështu, orbitat e tyre tash i superponohen. Tash i formojnë një sistem. Këto dy orbita formojnë një sistem të tillë. Dhe ja, në pozitë të tillë, qendra e tyre është pikërisht, pra pozita fokale, pra qendra themi aty, qendra përbashkët, pika përbashkët e qarkullimeve. Pra këto dy orbitale kanë një pikë të përbashkët karakteristike. Kjo është që gjendet në distancë të njëjtë nga ky trup dhe nga ky trup tjetër. Mirë po nëse ky trup ka masë shumë të madhe, kurse ky ka masë shumë të vogël, atëherë kjo pikë zhvendoset ka trupi me masë të madhe. Prandaj qendra dhe arrin nëse është shumë i madh, qendra karakteristike arrin në brendësi këtij trupit. Kjo është arsyeja pse se dielli do të lëvizte në këtë mënyrë, toka do të lëvizte pranë dy trajektore të tilla. Por me që dielli ka masë shumë të madhe, atëherë qendra e përbashkët është pikërisht në brendësi të diellit. Prandaj përderisa toka bën lëvizje eliptike të tillë, elipsa që lëviz dielli për shkak të ekzistencës së tokës, e cila vepron në mënyrë të barabartë në diellin, është shumë e vogël dhe kjo qendër gjendet brenda diellit. Këto janë ligjet të cilat qeverisin, pra këto janë tri karakteristika, tri ligje të Newtonit që bashkë me ligjet e Keplerit dhe vërejtimet e Galileit konstituojnë astronominë shkencore. Tani kalojmë në një problem tjetër. Faktin se si neve i marrim informacionet nga gjithësia. Që të përgjigjem kësaj pyetje, do të bëja një sqarim.
si merrni informacionet në instancën e fundit nga ambienti ku gjendet ku jeni ju. Po momentalisht si merrni informacionet vizuale nga trupi, pikërisht nga unë. Përgjigjja është kjo. Këtu në studio ekziston dritë mjaft e fuqishme, e cila reflektohet nga objekti që shikoni, pra nga fytyra, nga trupi. I merr informacionet dhe i dërgon atje në sy dhe pastaj syri i merr atje me anë të disa detektorëve, me anë të nervave duke kaluar në për thalamos, pjesën laterale, në korteks dhe bëhet në tru atje procesimi informacione dhe ju keni përshtypje, fitoni përshtypjen, pra konkludoni që para jush gjendet një burr me msteqe që mundohet të shpjegojë diçka nga astronomia apo jo. Pra në këtë mënyrë merren informacionet me anë të valve elektromagnetike, pra me anë të dritës e cila bie prej objektit, bie dhe reflektohet prej trupit dhe këto informacioni bëhet atje. Pra, kur është fjala për konceptin val, atëherë është më rëndësi që si që shifni atje në këtë figurë, valët gjenerohen në ujë. Dhe pikërisht në atë figurë shifet që një gur ka ra në qendrët të ati valzimi, dhe atëherë është bërë një valzim shumë i bukur, që shifet poshtë atje shifet ka një zhvendosje, zhvendosja maksimale prej pozitës drejt peshuese quhet amplitudë. Dy pika, distanca më e vogël mes të dy pikave të të njëjtës situatë valzuese quhet gjatësi valore, kurse koha e përsëritjes quhet periudhë. Këto janë karakteristikat e valve. Këto karakteristika janë të nevojshme me qenë se valët, pra në rastin tonë konkret, valët elektromagnetike janë ato të cilat përcjellin informacionet tash prej koleksionojnë informacionet dritësore dhe marrin informacionet në mënyrë optike dhe i transmetojnë atje me anë të këtyre karakteristikave valore. Pra, gjithmonë duhet të ekzistojë në ujë atje konkretisht në slajdin që shifni, është ujë materie e cila përcjell energjinë. Pra duhet të ekzistojë një materie që përcjell energjinë valore në mënyrë valzuese. Pra gjithmonë duhet të ekzistojë një materie përcjellëse e valve, themi ashtu. Materie përcjellëse e valve mund të jetë ujë, po mund të jetë edhe trupi i ngurtë, dhe mund të jetë dhe gjithmonë manifestohet si shifni gjatësia valore, mund të jetë frekuenca apo jo shpeshtësia e valzimit, është amplituda zhvendosja maksimale dhe këto janë karakteristikat e valve. Por tani përveç valzimit në ujë, valzimit në trupat e ngurtë dhe gaz, me që ju më ndigjoni vetëm në bazë të faktit që unë jap një farë presioni valzues në ajrin në mes, dhe atëherë ky presion transmetohet nëpërmes të molekulave, ky valzim në këveshët e ujit. Ndërkaq, ky valzim duhet patjetër të ekzistojë nëse zhvendosim ne vakumojmë ajrin, nuk do dëgjohet fare. Nëse s'ka ujë, s'ka val ujë. Por valët elektromagnetike, si është fati i tyre? Për valët elektromagnetike ekziston një situatë mjaft specifike. Valët elektromagnetike, pra dhe drita që është pjesë e valëve elektromagnetike, janë të vetë mjaftueshme. Ato nuk kanë nevojë të ekzistojnë në një objekt, në një ambient paraprak. Dhe se eksperimenti për të vërtetuar ekzistencën e saj, të cilin e patë realizuar Michelson dhe Morley, vërtetojnë që nuk ka nevojë, ata mundoshin të vërtetojnë ekzistencën e materies që transmeton valët elektromagnetike, nuk kishin sukses, dhe se ishin mjaft brengosur, por Einstein tha, pikërisht ky rezultat negativ është ai që kërkohet. Dhe ja kështu shikues të nderuar, shpesh herë në jetë mos u brengosni nëse nuk fitoni rezultate pozitive. Ndoshta pikërisht është fati aty që rezultati negativ do të jetë i mirëseardhur për ardhmenin vijuse, siç është rasti konkret, me që u vërtetu që nuk ekziston etri materia transmetuese e valve elektromagnetike. E valët elektromagnetike pra konstituohen vetë ajo këtu e shifni në figurë, ajo kuqja përfaqëson një valën elektrike, kurse tjetra që është perpendikulare normale me të valën magnetike. Kështu që energjia përcjellet në formë të valëve elektromagnetike. Kurse në slajdin vijus do të shifni komponentet e dukshme, ja, pra, vetëm një pjesë e dukshme e valve është pjesa e dukshme e dritës, dhe se duke dëpërtuar drita në prizm, ajo zbërthehet nga ngjyra vjollce gjërke ngjyra e kuqe. Nga ngjyra vjollce gjërke ngjyra kuqe. Kjo përfaqëson vetëm një diapazon shumë të ngushtë të spektrit elektromagnetik,
nga se në figurën vijuese atje do të shihni që ekziston një spektër i tërësishëm i radiacionit, dhe se kjo pjesa, siç shifit atje, vetëm nga kuqja deri te kaltër është vetëm një interval shumë të shkurt, në diapazon shumë të ngushtë. Pastaj në anën e kuqes janë valët infrakuqe, radiovalët, kurse në pjesën e vjollce janë valët me gjatësi shumë të shkurta valore, siç janë rrezet e rentgenit dhe rrezet gama. Pastaj du të përmendi përveç këtyre valëve dhe radiacionin termik. Radiacioni termik dhe ligjet e radiacionit termik, siç është ligji i Wienit dhe ligji i Stefanit, ja këtu konkretisht është një distribucion që thot, një lakor atje shifni, që thot që kjo lakor prezanton faktin që energjia është më e madhe aty ku frekuenca është më e lartë. Çka do të thotë? Që në qoftë se futni ju gishtin në pjesën e kuqet e flakës, ose futni gishtin, por ajo pjesë është më e ftohët. Kurse pjesa me gjatësi me frekuencë shumë të lartë, apo me gjatësi shumë të shkurt valore, është më e ngrohtë, më e nxehtë, më energjetike. Këto ligje pra janë të nevojshme, këto ligje të radiacionit janë të nevojshme për zbatimin në astronomi dhe në problemet e astronomisë. Pra, janë të nevojshme nga se me zbatimin e spektroskopisë, këtë problematika që studiojmë, që po paraqes këtë quhet spektroskopi. Dhe çka është spektroskopia? Ja, këtu në slide shifni, drita burimi dritësor, dëpërton nëpër një qarje atje, dhe duke kaluar nëpër prizm, ai bëhet zbërthimi spektral. Zbërthimi spektral në gjitha ngjyrat, nga kuqja deri te kaltërta. Kjo është spektroskopia është e bazuar në zbërthimin spektral. Ekzistojnë dy tipet e spektroskopisë, emituese dhe absorbuese. Do të flasim së pari për spektroskopinë emituese, është e bazuar në faktin që vetë trupi jep dritë dhe pastaj zbërthehet. Por në qoftë se këtu në slide shifet, apo jo, në figurë shifet, por në qoftë se drita dëpërton nëpërmes të një objekti, siç është konkretisht nëpërmes të objektit të gast, pra materiet të gast, ajo materia e gast e absorbon gjatësitë caktuara valore, pikërisht ato të cilat do t'i emitonte. Dhe spektroskopia bazohet në këtë quhet spektroskopi absorbuese. Këto spektroskopi absorbuese dhe emituese janë shumë të vlefshme për të trajtuar problemet e astronomisë. Ja për shembull, në qoftë se shohim spektrin e yllit apo gjurmat papilare të yllit, gjurma papilare nga se njeriu identifikohet me gjurmat e tij papilare, të gishtit apo biometrike tjera. Por se ylli, gjurmat papilare të tij identifikohen nëpërmes, ja kjo është, këto në shifet në figurë atje, shifen gjurmat papilare, për shembull, me anë të kësaj shohim strukturën kimike, jemi në gjendje ta kuptojmë strukturën kimike të yllit. Kjo është shumë e rëndësishme nga se edhe mund të masim të fundit edhe temperaturën. Kur njeriu ka temperaturë, i thomi hape krahun, nëse hape gojën, të masim temperaturën, marrim pak gjak materie, analizojmë mënyrë kimike, po këtë punë nuk mund t'ia thomë diellit, për shembull, se yjeve tjerë. Por këto hape krahun e tjera, por temperaturën, madhësinë, përbërjen kimike e bëjmë në mënyrë spektroskopike dhe me metodat këtilla astronomike. Spektroskopia është pra mjet shumë efikas për identifikimin e tipeve të yjet, lëvizjen e tyre. Ja, për shembull, kur flasim për lëvizjen e tyre, është një problem që quhet efekti i Dopplerit, i cili shërben për të identifikuar lëvizjen. Ju këto ditë shpeshherë lëvizni me makinë dhe natyrisht ai polici me radar ju thotë që keni të kaluar shpejtësinë. Është fakti që makina është burimdhënës i valve, kurse ajo ka detektorin atje. Dhe se valët të cilat ipen nga makina juaj, ai merr të zhvendosura, ne i themi ka spektri i kaltërt. Ndërkaq kur makina largohet prej atje, konkretisht në slide-in views, nuk është fjala për makinë, por kemi detektorin dhe aeroplanin, por njëjta gjë vlen, sikurse efekti me qëllim të demonstrimit të efektit Doppler. Kur largohet, atëherë është zhvendosja, pra valzimi zhvendoset, pra ka gjatësia më e madhe valore, apo gjatësia valore rritet, frekuenca zvoglohet. Kjo zhvendosje e kuqe thirrët
është bazë, zhvendosja kuqe në efektin e Dopplerit është bazë për të vërtetuar se gjësia apo universi vazhdimisht zgjerohet. Pra, efekti Doppler dhe spektroskopia janë ato që mundsojnë që konfirmojnë faktin që gjësia zgjerohet dhe një ditë do të jetë gjithçka e errësirë, do të jetë gjithçka e ftoftë, do të jetë gjithçka e akullt dhe kjo do të definohet si vdekje e gjësisë.